Në kishën e motrave Stigmatinë në Shkodër u zhvillua mesha e shenjtë për ardhjën e relikeve të gjakut të Shën Franceskut. Me rastin e 800 vjetorit të varve të Shën Franceskut, pajtorit të Italisë u zhduruar kjo relike e gjakut të shenjtorit. Alessandro Gurgualini, përgjegjës për shtektimin e relikës, vlerësoi sakrificën e Shën Franceskut. Është një moment shumë i bukur dhe shumë e rëndësishëm, ardhja e relikës së gjakut të Shën Franceskut në Shqipëri. Breta e tij relikuarit është një relikve, është një pikë e gjakut që ka dalë nga krahënori i Shën Franceskut, i cili në 1224-ën ai mori varret e Krishtit dhe ai gjak ka dalë pikërisht nga krahënori i tij. Jemi duke kremtuar 800 vjetorin e asaj mrekullie që u shfaq u duk në malin e Lavernës. Shka ndodhi në atë shtator të 1224-ës, afër festës së naktimit të kryqit, Shën Francesku lutej në një mënyrë më të vrullshme. I kërkon të Jezusit që të mund të nigjon të në të njitë në trupin e ti dhe në zemën e shpirtin e ti, pak nga jo dashni dhe dhimbje që vetë Krishti e sprovoj kur a ishte në kryq për ne. Pritja relikës së gjakut të Shën Franceskut u bë pranë katedrales Shën Shtifni në Shkodër, ndërsa përmes procesionit, kjo reliko u vendos në kishën e motrave Stigmatine, aty ku u mbajt edhe mesha e shenjtë.